Dhe thash, boll mos më bëj më të ndjem më i gabuar, boll më qite poshtë, boll më prishe, boll, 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 boll. Një person që do nuk bën këtë gjë që bën ti, edhe ik tash edhe pak, kështu nuk dua më. Kam shpirt, kam zemër, Po. atje Po s'bën puth njerë, a bën kështu në darkë. Po, i kërë, po s'mune më zemër se jam me ndjenja dhe unë, unë njëri. Nuk ke me ndjenja, fare, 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 fare. Ti, ja, prandaj them, prandaj arri të kuptoj, po arri të lutem, ti fshihesh mas kësaja, po fshihesh mas kësaja. Po, jo, më shpirt, Po si tash një baby kiss ti të çmend Po ka. jo, mor zemër, më çmend pra, se nuk mos gënje, mos beto për mamën që veç një baby kiss. Një baby Ti vjen kiss. aty, vjen e më provokon, vjen do më put puthna. Puthna sa të dush ti, sa të dush. Nuk do ti, nuk do Po as. jo më du, unë e du më 10 herë, 10 milion herë më shumë se ti, ti nuk don. Po ti vjen në darkë ma bën kështu, ti e bën, ti e bën. Jezile. Shkoj aty unë rrim gjumë 3 orë, zgjumë, pastaj mik gjumi, Di mik qa gjë. basta se më ka Kjo muhabet për mua Njeri është me bateria. terapi, terapi Ama njeri me për të bateria. çmendur. Kjo është terapi për të çmendur. Ta Po, dhe dje, preferoj shëndetin tim mendor se sa të merrem me Edhe ty. unë e njëjtë, se sa herë vi rri me ty, kam marrë me nejt, me muj kam nejt të puth me ty atje. Shkoj atë krevati 3 orë, 3 orë pa gjumë. Vetëm ke Prej parasysh, ke parasysh Prej qa- teji, po ke- ik ma jo, vajzë, rri- Ke rri në parasysh se çka ke punë bërë deri tash? Jo, ti ke parasysh. Jo, unë kam parasysh. Ti? Unë e kam parasysh. Ai, ka Unë e kam zemër, se unë e kam nuk parasysh. Ti ke mirë, Unë e tha, kam mirë, parasysh. Po pse thonë E gjithë, kam pse thonë parasysh. gjithë, ke pas gjithmonë merakun pse s'po dalim aty. Prej fillimit e ke pas, pse s'po Çfarë? dalim me, pse s'po dalim me këtë. Po zemra, Çdo ja jo, ke zëve fjalë që i ke këtë e thonë nga them. goja më dritë ti. E ke pa me këtë sy më shpirt. O Lori, nuk kam dash kur me kur njet apo. Ke marrë thonë më me Lori këto që po këtë thua, fjalë. me këto që Edhe po po e thua, nxjerr kokën me edhe këto në që po minuta thua, në i ke marrë gjithçka, ke marrë gjithçka dhe e ke hedhur poshtë. O Lori, Me këto po që po jo më thua. nuk jam të e hedh më shpirt. Ke hedhur, edhe po më edhe mua. No, Izi nuk Tre bën. ditë të fundit. Po, Izi, Ja, të si ke betoj. frikë, Jo, ke frikë jo, me- jo, me jo, jo, të diskutu. betohem. Po ke Nuk është se frikë, kam frikë. Mirë, më Të let betohem. flas, më let flas, më let Kam flas. çak, Mos e kam. bëj si gertë, se Çak, shumë jo, jo, që më dëgjoj, më dëgjoj. Jo, më dëgjoj ti. Ja, ke frikë. frikë Nuk sa. kam frikë, nuk kam frikë. Ja. Më let flas, No, më më let lër flas. mua. Më let Më flas, hoq mos energji, më nuk ideja. dua më, Më let unë nuk të flas. përgjigjem Me dot. nxorë atë Sepse ti vërtet muhabetit të mua, me të tavolinës. tjerë unë e nxjerr atë Po si s'di grintën, zorë, ma u me ty, frika capi, u me frika ty, capi, u me ty frika më ikën capi, energjia u frika fare. capi. Më Sepse let para flas. unë po shikoj padrejtësira, e kesh parasysh gjithmonë këtë. Unë jam shumë keq. Edhe nga ana jote unë shikoj një padrejtësi shumë të madhe. Të betoj me Zot. Po ti si e drejtë më për këtë për këtë diell. Po duke me pas pati statuse që i kam pa unë, e gjona që i kam pa unë, edhe që më doli aty para syve, ti një sekond si ishe, s'kishte nejt me mua. Në rregull? Një sekond. Prej fillimit i ke pa këto gjona se i ke fol të gjithë njerëzit. S'kam dash kur me i besu. Në rregull? Cilat? Këto që ke dash me pa veten aty, pse s'po dalëm, pse s'po dal këtu, pse s'po folëm, pse s'po përflitem, pse s'po... Në rregull, ke shku ke marrë mendje të gjithë njerëzit të fol të qitë llafet, kur si kam besu njerëzit. Jo, e kisha më Tani, shumë kur që nuk i kam besu e kisha më statusin shumë që e që mba për ty. ai me skandalun e Statusin që tij. ke, statusin që ke ti, nuk e kam diskutu kur. Po dalesh ti në tavolinë me më thonë që Po mendoj se këtë ti po dashuri. sillesh shumë, po sillesh Po shumë. unë dhe ti nuk e kam bërë këtë gjë. dhe Unë kam qenë shumë me e le mu, qartë. me le mu të flas. Po jo, se nuk Unë jam ai qëndron. që jam puth me ty i pari, të kam puth unë ty, jo ti mu. Po, më ke vitur puthjen. Në rregull? E pastaj ke ardhur Kam të thënë ardhur, prit, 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 kam ardhur. Në rregull? Jena puth, kena nejt, jena prek çdo gjë. Kam kërku me nejt bashk, kam kërku me u plotësu si burrë, grua, gjithçka. Jam unë që i kam kërku këtë gjë. Ti Edhe unë t'kam asnjë pranu. S'm ke plotësu kur. Edhe unë t'kam pranu. Ti s'më ke plotësu. Dhe tjetra, del me thutin tavolinë që ti po sillesh shumë, kjo është diçka që të rri kokë kam ty, mo të përshtatet ty, sepse ti ke edhe statusin. Del Po, jashtë, o zemra, statusin. mundesh me thonë, re vlla. Kam 2 vjet. Sepse ti e nxore Kam nga 2 goja. Se vjet. besoj, Po pra, ndoshta.